Mendoni, zotë Shej, se Berisha dhe Meta janë figurat të konsumuara tani më dhe është nevoja e një figure të re që mund të dalë si opozit? Unë kisha preferu njërës të ri, prandaj ngull kam shumë, që këto që do të zgjidhen për kryetar bashkis, qofë në Tiranë, qofë në Durrës, qofë Shkodër, qofë Vlorë, të jenë, si thuj, gjenerata e re e politikës shqiptare, këto që mund të rindërtojnë një skemë të re opozitare për zgjedhjet e politike të ardhshme. Që që këtyre doja delegoja, sigurisht që këto zotërit kanë njerëzit e vetë, kanë rolin e vetë, nuk ja caktojmë neve, ja caktojmë vota popullore, por për të mërrit atje ku duam të mërrim, që të largojmë këtë qeverisje që e kam bush kupën, e ka trajë zullumit, edhe ka arditat këputet, unë mendoj që kemi nevoj për forcat reja në fushë.